doje ti. Të paktën kështu më thoje sa herë që më shikoje në sy. Në çdo fjalë tënden kishte një premtim, në çdo buzëqeshje kishte një shpresë dhe në çdo përqafim ndihesha sikur e djuta ishte ndalur vetëm për ne. Besoja se asgjë nuk do të mund të na ndante, sepse dashuria jonë më dukem më e fort se çdo stuhi. Kaluan ditët, muajt dhe ëndrat që thurnim bashk, flisnim për të ardhmen, për vendet ku do të shkonim, për jetën që do të ndërtonim. Çdo plan kishte emrin ton dhe çdo ëndër kishte fytyrën tënde. Nuk mendoja kurrë se një ditë do të mbetesha vetëm me kujtimet, ndërsa ti do të ishe veç një emër që zemra ime nuk arrinte të harronte. Më doje ti, apo vetëm të pëlqente fakti që dikush të donte pa kushte? Këtë pyetje ja kam bërë vetes qindra herë, kam kërkuar përgjigje në heshtje, në netët pa gjumë, në fotografitë që nuk pata forcë t'i fshija dhe në rrugët ku dikur ecnim dorë për dore, por përgjigja nuk erdhi kurrë. Ndoshta dashuria jonë ishte e bukur vetëm sepse nuk zgjati. Ndoshta disa histori janë shkruar për të lënë gjurmë, jo për të pasur një fund të lumtur. Megjithatë, nuk pendohem që të desha, do të pendohesha vetëm sikur të mos ta kisha treguar kurrë atë që ndjeja. Kam mësuar se zemra nuk thyhet nga largimi, por nga premtimet që mbeten pezull, nga fjalët gjithmonë që zgjasin vetëm për pak kohë, nga betimet që harrohen sapo ndryshon era dhe pikërisht ato fjalë më lënduan më shumë se vetë largimi yt. Edhe sot, kur dëgjoj një këngë që e donim të dy, buzëqesh pa e kuptuar. Për një çast më duket sikur je ende pranë meje, pastaj kujtohem se koha ka kaluar dhe se çdo gjë ka ndryshuar, mbetet vetëm një mall që nuk di të largohet. Njerëzit më thonë të harroj, të vazhdoj përpara, të mos jetoj me të shkuarën, dhe kanë të drejtë, por askush nuk e di sa e vështirë është të harrosh dikë që dikur ishte arsyeja pse buzëqeshje çdo ditë. Nuk harrohet lehtë ai që zuri vend në zemër. Nëse një ditë do të takohemi përsëri, nuk do të të pyes pse u largove, nuk do të të kërkoj llogari për lotët që derdha. Do të të shikoj në sy dhe do të buzëqesh, sepse tashmë do ta kem kuptuar se disa njerëz nuk vijnë në jetën tonë për të qëndruar për gjithmonë, vijnë për të na mësuar sa shumë mund të dojë në zemër. E nëse ndonjëherë do të ndjesh mungesën time, mos harro se dikur kishe pranë një njeri që të deshi me gjithë shpirt, që ishte gati të luftonte për ty, të falte, të priste, do të besonte edhe kur gjithçka dukej e humbur. Mbase një ditë do të kuptosh se dashuria e vërtetë nuk matet me fjalë të bukura, por me qëndrimin pranë njëri tjetrit. Edhe në ditët më të vështira atëherë, ndoshta do të kujtohesh për mua, ndoshta do të kujtosh çdo premtim, çdo buzëqeshje dhe çdo moment që lam pas, dhe unë nuk do të kem më asnjë pyetje, sepse koha do të ketë dhënë përgjigjen që ti nuk ma dhe kurrë. Por një fjali do të mbetet gjithmonë e gjallë në zemrën time, një fjali që nuk resht së më ndjekuri. në çdo kujtim. Më doje ti, apo vetëm më bëre të besoja se më doje? Më doje ti, apo vetëm më bëre të besoja se më doje?